Këndërruar të, të lëshikua e smirë mbrëma, jeni me edicionin informativ në portalin preqeva.com, në vazhdim një njohi me tituit kryesor. Hapet ambulanca e posaqme, cila filon me orar nga ora 7 deri në orën 8 në bëdjet. e qendrës për punë sociale, ndimën sociale, u adërgojnë në shtëpi personave mbi 65 vjeqë fillon modeli kines. Vucic, testimi në masë ndaj koronos fillon pas 28 orë, nuk do zgjasim orën policore. Raporti fundit epidemiologjik nga enti për shëndet publik në vrajnë, deri tani presheva nuk ka as të dyshuar e as të infektuar, përmbajuni regullave dhe këshilave. Një tjetër femër e moshës, 60 vjeqare, ka vdekur sot në servisi pasoj e koronavirusit ta presidenti Aleksandr Vucic në konferencen e sot me përshtyp pas të kimeve të shtabit të krizave dhe mjekve kinesë. Presidenti Vucic ju drejtua opinionit pas takimit të shtabive të krizave me mjek të kines të cilët mbretën në Serbi të shtunën së bashku me pajisjet njëksore donacion nga Republika e Kinesë. Me mbështetjen e miqve kinez, pas 48 orëve do e të fillojmë rritjen drastike të testimit. Kemi teste të mjaftueshme. Pse po e bëjmë kët? Sepse është një ndryshim i plot i çasjes tani. Shumë vende në Evropë kanë ngaruar se si të luajnë politikisht. Do të bëjmë më të mirën, do të luftojmë dy herë më shumë se sa deri më tash. Çka thon mjakët kinez? Kjo është sikur se të kemi gangrenë në këmbën tënde dhe me sukses çdo ditë te prenin nga 1 mm dhe ajo për hapet. Kjo është arsuja pëse qëllimi është të arrim testin në sa më shumë njërës. Te kinezet, kriza zgjati 29 dit, ata thënë se nuk ka nevoj të zgjatit ora policore, kështu që ne nuk do zgjasim orën policore, thë presidenti Vucic. Radiotelevizioni Bujanocit ka filluar sot gjirimin e orve të mësimit për nëzënsit e shkollave fillore në Gjuhën Shqipe në komunat e preqëshevës Bujanocit dhe Medvegjes. Gjirimet janë duke duko bërë në shkollën e mesme se za isuroj në Bujanoc, ndërsa në fund të kësa jave, pritet edhe transmitimi të njejtave në terminet të caktuara. Gjadit e zësot me është përgjërimi orve për klasët nga e para dhe rinë të katërtë, nga lëndët gjuhë shqipe, matematikë dhe bota rëthnesh, ndërsa ditve në vazhdim edhe për siklin e rartë të shkollës filore. Pas për fundimit të gjërimit për shkollat filore, do të filoj edhe gjërimi për shkollat e mesme. Për të parandaluar kontaktin e pacientve potencialisht të sëmur nga virusi COVID-19, me pacientet me sëmundje kronike dhe të tjerë, shtëpia e shëndetit në preshev nga dita sot me ka apur ambulancën e posaqme e cila filon punën me orar nga ora 7 e mëngjesit dheri në orën 18 të mbrëmjes. Pacientët që kanë simptoma, si kolitje, penges në frymarje dhe temperatur të rritur, duhet paracitën ambulancën e veçan dhe të adaptuar. Si pas drejtori, driton Saliu, ka potencuar se kjo ambulancë është e vendosur në repartin e pediatrisë, dispanzeri shkolore në katin e parë në pjesën e përparme të ndërtesës kryesora. Nëse keni dyshime apo simptoma të lartë sekura, janë në dispozicion edhe numrat tele telefonit për shdo konsulteme mjekun dhe pediatrin thonë kështu për portalin preshe Kevacom, drejtori Salihu. Të gjithë pacientët me simptoma të tilla mos të shkojnë tek mjeku i zgjedhur apo edhe te ndima e shpejtë gjatë orarit prej orës 7 deri në orën 18, por të paraqiten vetëm në këtë ambulancë. Të gjithë pacientët që janë për terapi kronike ju lutem merrni numrin e telefonit mjeku të mjekut të zgjedhur dhe brenda orarit të punës kontaktojeni mjekun për çdo ndryshim. Ju njoftojmë me kohë. Ambulanca, telefoni fiks. 07 669 194 telefonat mobil, 0610 333 47 61 06-10-333-48-16, 06-10-333-57-62. Pa panik, rinë në shtëpi, thujet kështu në informatën e shtëpisë së shëndetit në preshe. Personave në moshën bi 65 vjeqare është ofruar ndima me shuajtje të ushqimit në shtëpe. Lajmin e bëjnë të ditur për gjezit e shtabit për situatat të jërzakonshme. Qëndrimi në shtëpe është mëse i domëzoshum. Gjithashtu ju kërkojmë të paracitin i personat e kësaj moshe në numrin tonë kujdestar 0717 71 51, 51 029 bashkë doja darim thuhet në informatën e shtabit për situatat të jërzëkonshme. Të gjithë personat me mosh mbi 65 vjetë pa përkujdesje familjare që nuk kërën mundësi me të rheqëndimën sociale në për sportele të shërbimit postar nga dita e sotme. Puntorët e qendrës për punë sociale do të adërgojnë në shtëpër. Të gjithë personave me moshë mbi 65 vjetë pa përkujdesje kujdesje familjare që nuk kanë mundësime të reqëndimën sociale në për sportelet e shërbimit postar, nga dita nesërme, puntorët e qendrës për punës sociale do të adërgojnë në shtëpi. Rini në shtëpi, kujdes po, panikjo, jo, thëtë kësho në informatën e qendrës për punës sociale në pre -shef. Ndrojmë tem të informacioneve, është bërë dizinfektimi apsirave të bibliotekës të qytetit Mehmet Jusufi. tjusufi. Puntorët gjithashtu janë pajisur me dorë zambrojtës si dhe material higienik. Dërka që pas rekomandimeve nga Biblioteka Vranjës dhe ajo komtare në Beograd, puna me palë është ndërprerë dhe gjatë kësaj situate, puntorët dhe të merën vetëm me punë të mbrençme, thuët kështu në informatën zyrtarit këti institucioni si institucion në vazhdimësi janë në kontakt me institucionet në nivel qendror dhe me shtabin për situatat tjerë zokonçme, për të vepruar si pas rekomandimeve të ekspertve. Shumë ledzues tash janë pajisur me libra nga biblioteka Ledzo, kujdes po, panik jo, thuet në informatën e bibliotekës së qytetit pa më varsish gjendje se cila ka kapluar jo vetëm luginën për të rruzullin toksor, dëshmorët e u që më bës nuk janë arruar asë në këto ditë vështira. Edhe pse jo shumë në numër bashkë luftetarë dhe veprimtarë nderuan sot veprën eroike të dëshmorit u që po më bës Daud Sulejmanit, duke vë kurora lullesh të këvarezat e dëshmorëve në fshatin Dobrosin për Bujanocit, në postimin e liderit LPD-së Shqipri Musliut, Thuat. Në këto momente të jartë zakonshme, nuk i lejuon vetës që mos i andanin pa ko për të nderuar veprën madhështore të dëshmorit më të rinë mosh të uqë për më bës, Daud Sulejmani. So do bën në vite që kur Daud i dha jetën e ti, që në atë ko ishte një djalliri 7 mbëdjet djeqar e që shëmbëlan urtësi e guzim për të gjithë gjeneratat, se dashuria dhe flimi për atë nuk njën mosh ne sot e kujtuam atë me omazhe në vendin e prerjes së tij në fshatin Dobrosen. Kontributi i tij dhe jeta që i dha dheut për liri e çlirim është pjesë e pandalshme e misionit dhe amanetit që na e lan brezave tan. Lavdi për Dau Sulejmanin, lavdi për gjithë dëshmorët e atdheut, ka shkruar Musliu. Të ndëruar të leshikuas me këtë edicion informativ, po e përmbyllim edhe këtë edicion informativ të lajmëve, ne i për momendjen bashkë në atën e mirë.